Faleminderit drejtuesit e seancës. Sot ky parlament duhet më tepër se të fliste dhe të gjente këto lloj projekt ligjesh sot. Dhe këtë seancë duhet të heshte. Të heshte dhe të mante vesh nga protestuesit. Patjetër, e tha kryetari i grupit parlamentar, ata në atje çfarë drejtë doni ju. Jo, ne kemi detyrimin të dëgjojmë ata. Sepse shumë prej tyre na kanë votuar si përfaqësues të tyre. Shumë prej tyre nuk e kanë mundësinë të ulërasin nga kjo foltore për ata që kanë ndodhur sot me miletin. Shumë prej tyre nuk e kanë mundësinë të jenë oligark, kontaktojnë direkt me kryeministrin e të marrin fotovoltaik, të marrin licenca për terrene. Nuk e kanë mundësinë as të aplikojnë në përbashkinë për të marrë edhe në Lushnjë për portën e Alpeve, apo ku e diun për malet e Shqipërisë, që vetëm nuk e di, po unë ka lindur e jetu Lushnjë 70 brezat dali dhe atje malet. Nuk i kanë mundësi njerëzit e thjesht këto. Njerëzit e thjesht sot po rebelojnë pikërisht ajo arroganca juaj, nga ajo tërheqja zvarr. Zvërneci ishte ajo pika që derdhi gotën. E mllafit, e babzis të këtij pushtetin ndaj atyre që ju ka marrë erzën. Ajo tërheqja zvarr është ajo foto, ajo piktura më e shëmtuar që i keni dhënë në 13 vite pushtet këtij vendi. Ju, ka të majtë e djathtë atje, pa tjetër, se janë lodhur me politikën e madhe. Janë lodhur duke dëgjuar marrëzirat tuaja. Se flasin për pensionet, pa i kemi pyetur ndonjëherë pensionistët që lozin domino, se si e shtyn muajin? A ka bën ndonjëri prej jush të marri dhe të shkoj te posta dhe të pyesi sa lek marrin pension këta njerëz? Se kam pyet unë nga familja ime, nënën time më së pari, edhe për të zbritur gjithë familjarët e mi. 123.000 lekë vjetra. 12.300 lekë. Apo e doni me terma ndërkombëtar. Kaq pra kaq. Ju që thoni jemi një hap larg Europës. Cila Europë fut me 100 euro? Nuk pagon dot biletën e avionit se ngel në avion pas zbrit me lekë që ju jepni njerëzve pension. A e keni pyet ndonjëherë ju si gjyshrit i presat Anipa dhe Mesa kanë frikë të vej? A e dini ju që njerëzit thonë inshallah nuk po mfton mua ndasëm se nuk kam lekë me hedh, me shkun sebeb, me shkun xhinaze? A e dini ju që këtë pikërisht këta njerëz dhe majnë frymën gjallë nga ata fëmijë që kanë, ata të afërm që kanë, se nuk sigurojnë do të bukën në fund muaj. A i dini ju sa është ndihma ekonomike, keni trokit do herë në përbashki, ju pra që da thoni do i majmë 61 bashkit, merrni, mos u fryfshi, po pyesni sa lek ndihmë ekonomike ndanin muaj, për njëri 27.000 lekë, ose si që do Ministri Financave 2.700 lekë. 2.700 lekë të reja, ose 27.000 lekë vjetra, nuk ma do të frymë gjallë. Japë se njerëzit janë shesh. 2.700 lekë ndihmë ekonomike. E kupton ku jemi, në çfarë faze? Kjo është situata, për këtë duhet gjojmë, duhet heshti. Gjojmë ulërimat e tyre, bërtimat e tyre, shimi para pasyës dhe themi ku jemi me realitet që na thonë. Ku jemi? Çfarë po bëjmë në këto 13 vite? Çfarë keni bërë në 36 vite për këta njerëz? Se prandaj janë derdhur në shesh sot. Sepse i tregoni arrogancën, i tregoni dyert ja përplasin në surrat, nuk i fut njeri në për xhyrët e shtetit ata njerëz atje, prandaj janë derdhur sot në rrugë. As për gjë tjetër. Sepse shkon në spitale dhe nuk merr shërbim. 2 raste ditëve të fundit. Mikesha jon, njeri që njohin gjithë në Lushnjë, shkon sepse do mjekonte djalin çau dorën. U detyrua të blejtë tetanos në farmaci jashtë, se spitali nuk e ka.
Për këtë duhet shqetësohet çdo njeri prej jush. Ftesës time nuk e përgjigj kush nga ministri apo kryeministri Vida Shikoj, pse u rreni kaq shumë ata njerëz? Se gjova që kur ne nuk kemi probleme krahinore këtu, kemi probleme pse na urrejnë ne si lushnje, se nuk kemi tetanoz. A e dini ju që po ky shtet bëri 2 palë analiza dhe të njëra tregonte që ishte me leucemi dhe tjetra ishte në vlerë normale? Po. Edhe nuk po e tregoj për tjerë, por të brasin tim konkret. Timin. Merë analizat ma sidhurova gjak. S'ke ruazat barat, më ka maru. Di kërkoj borgj. Dakord? Alarmohem. Qa ndodhi? Shko be analizat, pap, jo, jem rregull. Po pra shteti juaj. Sepse, që tha ministra 20 dit ka, që kam qellurit edhe 10 dit që i keqë. Se merën analizat më rokla, hypet në fugon me 20 gradë temperatur, pa lekur të vejt tira, pa lekur t'i pje i radha kësaj, pa të thjetë stili përgjigje. Pra ti që keme leucemi, po gjaku jotë po përdorka, edhe të shtojmë t'japë shprap. Po ka buda lejmë më të mëdhej se këto shkresa ku që firmos. Pra naj lushjarët i ftoj gjithë ditën e djelë në orën 10, me shpirt, pa parti, të vinë dhe të protestojnë që ju, politika juaj, gjithë ju ministrat që keni marrë votën në lushnje, të vini, t'i ktheni dignitet, t'i ktheni spital, t'i ktheni shërbim, t'i ktheni medikamente, dhe pastaj të flasim për Europë. Po pa tjetër që t'i ktheni pikërisht atyre mësuzve, sot, se ju flasim për pensione, pa ta nuk pëngopi do të barku me bukë, s'pëngaj do të fëmijët e tyre nuk me shkollojnë do të, po bëjt 2 turne. Misht, shokët tanë, të majtë e djathë mësus, po punojnë bas dite në pompë benzine. I vjen zorë nga ata fëmijë që para dite i kanë dhënë mësim dhe mas dite gjenë të pompa duke i shërbyer për benzinë. Për dignitet vojnë ata. E keni shkatruar atë shkres. Që dje ishte shtresa më luksoze, më dignitoze, më parsore qyteteve të sot, është këthyrë shtresa më ullëritse për të të përvejt degdisur nga të gjithë. Prandaj ikin njerëzit. Prandaj ikin njerëzit, ikin nga ky vend. Ikë rinia, ne themi s'blen dot shtëpi. Por rinia nuk pagut dot bukën e vet, sufllaqet e vetat. Kaq dignitet nuk keni ju për këtë rini, për të kushtet të studentëve. Sepse do t'i merrni 7-800.000 lekë në fillim të vitit, pa pyetur që ata marrin nga 27.000 lekë ndihmë ekonomike. Ju i merrni 700.000 lekë taks shkolle. Pastaj doni edhe 700.000 lekë për konvikti. Po ku do hang këta njerëz? Gjyshi im thoshte që fukarallaku ka maskarallak. Dhe në këtë vend është shtuar me maskarallaku. Dhe maskarallaku dhe fodullaku ju i qoj ata sot, atje panti plum, pam një mendim, pashu dhe sot i mendim më dëshpërur për policinë e shtetit. Se mendi ministri ju e ka për parkime dyshe. E si të vënjën apo tjetë palë drejtor policie. Kjo është si bujësia, se hap një grade për konkuruar njerëzit, po ku t'i gjinë ata 3 hektarë? Që të ketë 3 hektarë një familje bujqoj, do të ketë pas 11 veta në shtëpi. Kush i ka të gjithi ka 11 veta? Po si do konkurojnë ata? S'ka pra 1 hektarë ka 2, pse mos të marje? 1 lop ka, pse mos të marje për ata? Po sepse ju doni përzën dhe ata një pak njerës që punojnë me ato thonjë, me ato gishta, doni të mej përzën. Ne jemi akoma themi rrugë dhe drita se gjoja të ministre infrastrukturës, po vjen dot kur e gjojnë televizor, se nuk e shof dot se me erët. Dhe i them, o Karakaçi, i keme akoma me trungje, i ke lartë në plep, në fik, në mullar, bari, i ke drita, korendit. është turp që sot nuk ka drita, nuk ka ujë dhe nuk ka rrugë në përfshatra. Skandal! Ndaj që unë sot dhe më atje, si qytetari lirë për gjurthritjen atyre dhe për t'ja u transmetur dy llafe juve më tej.